Po shqetësimi kryesor lidhet me ngjarjen që ka ndodhur në shkollë, që është një ngjarje mbi të gjitha një vepër penale dhe është e dënueshme. Në atë rast, edhe si përvajtësues i Këshillit Prindërve, po edhe si prind fëmijën këtë shkollë, shprehim solidaritetin me rojën e shkollës që është dënuar, i cili ka qenë aty në kryer të funksionit vet, duke mos lejuar prindërit që të hynë në shkollë në orar të mësimit. Nga ana tjetër, nxisim shumë të gjitha autoritetet ligjzbatuese që ta marrin me seriozitet dhe me përgjegjshmëri çështjen dhe të mos e minimizojnë, sepse ngjarja është shumë e rëndë. Pasi aty ka pasur prezente edhe fëmijë, të cilët kanë parë aktet e dhunës që kanë ndodhur, dhe është e papranueshme që në shkollë të kemi situata të tilla. Unë nga ana tjetër do doja në radhë parë që të garantoj edhe mbështetjen e prindërve për shkollën, por do doja të ftoja edhe të gjithë prindërit e tjerë që të jenë gjithmonë bashkëpunues me shkollën. Shkolla vihet për të komunikuar, vihet për të pyetur për problematika, vihet për të kërkuar llogari, por njëkohësisht vihet edhe për të bashkëpunuar, sepse vetëm shkolla nuk ja del dot që të kujdeset për fëmijët tanë, pa që edhe neve si prindër të kujdesshëm. Nga ana tjetër, nxisë edhe autoritetet e tjera, duke pasur parasysh këtu të gjitha autoritetet administrative të arsimit, por edhe të policisë dhe të rendit, që të garantojnë shkollat me oficer sigurie, sepse me që përshoj, do duhet komunikojnë dhe të jemi bashkëpunues, por nga ana tjetër do duhet kemi dhe persona të cilët janë këtu për të garantuar sigurinë e fëmijëve tanë, sepse nëse gjitha këto akte dhune do të tolerohen, atëherë neve nuk dimë se si mund të ndihemi të sigurt fëmijët që neve kemi në shkollë dhe neve si prindër se si mund të jemi në qetë pastaj kur shikojmë që gjërat të tilla ndodhin në ambientet e shkollave. Kështu që unë ju falenderoj dhe juve që jeni këtu dhe që e keni ngritur çështjen, sepse kjo është një çështje që nuk prek vetëm një shkollë në vetvete, nuk prek vetëm një episod. Kjo është një çështje që prek gjitha shkollat dhe të gjitha shkollat do duhet garantohen në sigurinë e tyre dhe të gjithë fëmijët të paktën brenda perimetrit të shkollës do duhet të jenë të sigurt dhe nuk duhet të asistojnë në asnjë episod dhune. Dhe fundit fare është që çdo gjë që bëhet nëpër shkolla, kur neve flasim jo për drejtat e fëmijëve, jo për dhunën, jo për bulizmin, është asgjë nëse në për raste të tilla nuk merren masat e duhura. Si nga aspekti organeve ligjzbatuese, prokurori, polici, si nga aspekti të gjitha organeve të tjera që do duhet garantojnë në përditshmëri sigurinë shkollës. Zoti Gajda, juve thatë që nxisë autoritetet që të mos e minimizojnë si ngjarje. Keni përshtypjen që po minimizohet? Po në situatën aktuale, personi që ka ushtruar dhunë është gjendje të lirë. Edhe nga komunikata e policisë kemi parë që është një komunikat minimaliste, sepse flet thjesht për një shuplak. Ndërkohë që aty pamjet na tregojnë që nuk është thjesht një shuplak, por aty është ushtruar dhunë konkrete dhe personi është ka pasur dhe mjekim mjekësor në spital dhe nuk është në gjendje aktualisht, shkolla aktualisht që ne po flasim është pa person sigurie, nuk ka kusht të garantojë tashmë këtu që trit merret dhe të ruaj të garantojë shkollën hapjen e dyrës. Kështu që organet e policisë bëjnë punën e tyre. Atë që ka ndodhur do duhet ta vlerësojnë, ta cilësojnë në mënyrën e dur dhe kanë gjithë bashkëpunimin edhe të shkollës, edhe të prindërve, edhe të mësuesve për të ndjekur çështjen dhe për personat që ka ushtruar dhunë mbaj përgjegjësinë vet, por kjo është një nga gjërat. Gjëra tjetër është që duhet të ketë garanci për sigurinë shkolla në përditshmëri dhe jo të kufizohemi, të mblidhemi me media dhe të flasim këtu për çështje për gjëra që tashmë kanë ndodhur dhe dëmi është bërë, do duhet parandaluar këtë dëm. A ka situata të ngjashme të përsëritura dhe a nuk është alarmante sot kur flasim për prindër, për dhunë, por për prindër, nuk po flasim as për të rinj, as për adoleshent, flasim për prindër. Patjetër që kjo është shumë alarmante, domethënë pritet minimalisht që prindrit paktën mos jenë ato nxitës dhunës fëmijëve. Minimalisht, neve tash e dimë që jetojmë në shoqëri të dhunshme në shumë dimensione. Po të paktën prindrit në fëmijët edhe në përshkolla, minimalisht ato do të jenë shembulli kryesor. Di kemi ka pasur dhe situata të tjera kjo shkollë, të cilat shkolla është munduar me mjetet e saj të brendshme t'i adresoj, sepse për fat shkolla ka shërbim psikosocial, ka dhe një staf që është i përkushtuar, por kuptohet që disa situata dalin, shkojnë përtej mundësisë shkollës për t'i ndrequr ato. Kërkohet një bashkëpunim i shumë organeve të ndryshme dhe ne kemi organe publike pafund, të cilat janë aty dhe kanë detyrime ligjore, të cilat duhet tashmë t'i kryejnë dhe t'i garantojnë për sigurinë e fëmijëve në shkolla. Dhe flitet shumë për sigurinë e fëmijëve në shkolla, dhe më vjen mirë që flitet për sigurinë e fëmijëve në shkolla. Po nëse nuk merren masa për të adresuar këto akte dhune dhe për t'i parandaluar ato,
atyre më shumë kthehen fjalë boshe se sa bëjmë një gjë konkret në lidhje me këtë gjë. As pak normale, jemi të gjithë prindit e indinjuar, duhet marrë masa sa më shpejt, drejtësia duhet të veprojë absolutisht. Duhet si akt para fëmijëve. Po patjetër që është i rëndë, nuk e kuptoj se si një prind mund të dhunojë një roje i cili ishte në krye të detyrës brenda ambienteve të shkollës, që është e patolerueshme. Është një veprim shumë i rëndë. Do duhet ndoshta që edhe shkollat nënveçare të pajisë në oficer, po, sepse nuk patjetër, oficer sigurie duhet të jetë patjetër. Kështu që ne prandaj jemi sot ndoshta për të diskutuar edhe këtë çështje, si këshill prindrish dhe të gjithë jemi të indinjuar. Normalisht.